Të dashur teleshikues u takuam prap në emisionin ton të radhës në të cilin do të aspegojmë me ndihmën Allahut hadithin numër 5 të cilin e transmiton Aisha radiallahu anha se ka dëgjuar profetin sallallahu aleyhi wasallam duke thën men ahdëthe fi emrina hadha ma lejse minhu fë hua rëd i cili do të thot kush shpik në fen ton atë e cila nuk është prej saj ajo vepër është refuzuar. Këtë hadith e transmeton Kasim ibn Muhammedi nga halla e tij, e kjo nga Aisha radhiyallahu anha, të cilën e shënon Imam Buhariu në Sahihun e tij me numër 2697, po ashtu e shënon edhe Imam Muslimi me numër 1718. Hadithi vërtet është mjaft i rëndësishëm dhe konsiderohet një hadith bazë i cili apo përmes të cilit maten veprat e njerëzve. Thënë ndryshe, ky hadith konsiderohet peshoj me të cilat Islami i mat anën e jashtme të punëve të njerëzve. Kurse hadithi punës shpërblehen sipas qëllimit, të cilin vetëm se e kemi shpjeguar në dersin e parë të kësaj serie, ai është hadith peshoj i cili, apo përmes të cilit, maten ana e brendshme e punve sa janë për hirtë Allahot e sa jo. Këta dy hadithe, hadithi i parë dhe ky i pesti, njëherit të plotsojnë njëri tjetrin dhe njëriju të japin të kuptojnë se Islami konsideron jep rëndësi të konsiderueshme edhe anës e brendshme të adhurimeve, por nuk e lën anash as anën e jashtme. Kështu që, përmes këti gërshetimi, neve në jep të kuptojmë feja jonë se gjdo besimtar, aqë sa duhet të jetë i sinqert dhe të bëj gjdo punë për hirtë Allahut, njëherit duhet të ketë kujdes se ky njët i sinqert nuk ja arsueton veprat të cilat nuk kanë bazë në fe, nuk ja arsueton as një levizje, as një qëndrim, as një vepër e cila në fakt nuk është e mësuar si pas ajeteve kuranore apo haditheve të Muhammedit sallallahu aleyhi vesallam, pra thë ndryshe nuk është e bazuar në argumentet fetare. Hadithi punët shpërblehen si pas qëllimit e plotësën këtë hadith dhe ky e plotësën tjetrin ku si pas djetarve që të dy hadithet e ndajnë të njëjtin rol 50 me 50%. Andaj, as njerin nuk duhet anashkaluar edhe duhet pasur kujdes gjdo mësues, gjdo djetar, gjdo hoxh, por edhe pse jo gjemat linjet të cilët i këshilojnë të tjerët, që kërë përmendin hadithin punë që përblenë si pas qëlimit, mos të harojnë të përmendin edhe këtë hadith. Ky hadith, ku shpik në fen ton, atë që së është prej saj, ajo vepër apo punë është e refuzuar, i jep të kuptoj çdo njeriu se ke kujdes çfarë punë je duke e bërë dhe si po e bën atë punë, me çfarë rregullash, ku je bazuar, nga kush e ke marrë dhe a ke argumente se si po e punon atë punë të caktuar.